8 qershori shënon protestën e 8 kombëtare të opozitës së bashkuar. Selia Blu në qytetin bregdetar deklaron se ka vënë në zbatim një plan masash për të pasur një pjesëmarrje masive. Demonstrate ka cilësuar tubimin e radhës në kryetari i Partisë Demokratike në qytetin bregdetar Pullum Berisha. 8 qershori nuk është protest, po është demonstrat e organizuar e thritur nga Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar, dhe kjo edhe mbas përgjimeve të dy ditëve më parë do jetë një demonstrat kundër qeverisë, kundër kryeministit Rama, për këto 6 vjet qeverisje ku Partia Demokratike ka denoncuar me fakte ku u vërtetuan edhe nga përgjimi fundit i një nga gazetat më të mëdha të Europës, që është gazeta Bild. Kështu që si në gjitha degët e Partisë Demokratike në Shqipëri, edhe Partia Demokratike Durrësit ka marrë masat, edhe në mbledhjen e kryesisë që bën dje, ka marrë masat që prania e degës Durrësit të jetë e jashtëzakonshme. Pra, në të gjithë strukturën e PD-së, në të gjitha grup seksionet, janë marrë masat që të gjithë njerëzit që duan të vinë për të demonstruar në Tiranë, Partia Demokratike t'i krijoi kushtet që asnjë nga qytetarët e Durrësit apo simpatizantët e Partisë Demokratike mos të ngeli pa ardhur. Do jetë me të gjitha mjetet, me autobuz, me mjete private, me furgon, me çdo gjë të mundur që asnjë njeri i cili është kundër kësaj qeverie, që sot, si mas gjitha sondajeve, Partia Demokratike dhe opozita janë shumicë e shqiptarve, të mos ngeli pa ardhur për të demonstruar në Tiranë për të gjitha, për gjithë keqëqeverisjen e PS-s në këto vite. Drejtimin do ta kenë njerëzit, të cilët do të përdorin të gjitha mjetet demokratike, nënvizon gjatë një interviste për Adrianet, përfaqësuesi i demokratëve dursak. Protest dhe demonstrat. Neve, ashtu që ka thënë edhe kryetari Basha, këtë radhë nuk do ta ketë më drejtimin Partia Demokratike, pavarësisht se i ftojnë njerëzit, po drejtimin do ta kenë njerëzit. Do demonstrohet fuqishëm me të gjitha mjetet demokratike që përmban një protest apo një demonstrat, do protestohet fort para kryeministrisë, para parlamentit, për t'i treguar që fundi kësaj qeverie ka ardhur. Në lidhje me rolin e ndërkombëtarëve në këtë klimë të nxehtë të krijuar nga klasa politike në vend, zoti Berisha nënvizon se vërtetësia e përgjimeve të publikuara nga tabloidi gjerman Bild nuk lësh teg për amendësime. Sipas tij, në mënyrë jo të drejtë për drejtë, kësaj herë ka folur edhe qeveria gjermane. Bildi nuk është gazetë lokale. Bildi është një nga gazetat më të mëdha në Europë. Bildi është qeveria gjermane, Bildi është Bundestagu. Ato informacione, ato përgjime që kanë dalë, janë të verifikuar 3 ose 4 herë, edhe si mbas intervistës që dha në disa televizionet dje gazetari cili ka bërë këtë investigim, të regoj për autenticitetin e përgjimeve. Pra, si mbas informacioneve, vetëm nga gazeta Bild, nga informacionet që ka nxjerrë ajo, në Gjermani ka dhënë ndërheqje një kancelar. Kështu që nuk ka më dyshime për vërtetësinë e përgjimeve. Nuk ka më. Përsa i përket përgjimeve të reja që priten të publikohen, zoti Berisha thekson se pavarësisht se cilat nivele të qeverisjes do të prekin, nuk e hije dyshimi që në Shqipëri nuk ka pasur zgjedhje të lira dhe të ndershme. Unë nuk e di se çfarë kanë përgjime të reja, por di të them që mund të jenë edhe më të rënda se sa këto, ku mund të përfshihen zyrtar më të lartë se sa kryetar bashkish. Mund të jenë ministra, mund të jetë edhe vetë kryeministri. Këtë duhet priti, duhet të prisni që të dalin nga përgjimet që janë bërë për dosjen 339, po sipas deklarimit që bëri gazetari i Bild, nuk janë vetëm për Durrësin, ishin për Vlorën, ishin për Elbasanin, për Lezhën, për Dibrën 184-ën. Pra ka një sër përgjimesh ku përfshihen ministra dhe funksionarë të lartë të Partisë Socialiste. A do shkojë deri te kryeministri, atë e din përgjimet.
Në kryetari demokrat e vlerëson si absurd urdhrin e prokurorisë pranë shkallës së parë për krimet e rënda, pas publikimit të audiopërgjimeve të dosjes 339, i cili ndalon publikimin e akteve të kësaj dosjeje përmes shtypit apo çdo lloj forme tjetër. Absurditet urdhë i dhënë, media është një pushtet në vete, unë djenë gjova dhe deklarimin e presidentit, ku pati një ndërhyrje të fortë, që është shkelje e të drejtëve të njeriut, e të drejtëve të medjes për të informuar publikun, sepse kjo nuk është një çështje espostuar, kjo është një çështje sensibël për gjithë opinionin publik, ku kjo ka ndarë dy kahat e politikës në ekstreme, dhe mos publikimi këtyre do të acaronte më shumë situatën. Unë besoj që njerëzit duhet të jenë të informuar për të gjithë situatën që ndodhë, apo për të gjithë përgjimet që ka kjo dosje, sepse duke u bërë publike, njerëzit vërtetojnë më shumë edhe atë që Partia Demokratike ka kaq vite që e thotë me zanë, konferenca, shtypi, apo në të gjithë medjet, që zgjedhjet në Shqipëri janë vjedhur, zgjedhjet në Shqipëri janë bler, me inicimin e kryeministit shqiptar, me bandat të shtrirë në të gjithë Shqipërinë. Por, a është ky momenti i dur që presidenti i Republikës të shpërndaj parlamentin? Personalisht, duke qenë edhe si ish deputet në vitin 2001-2005, në një nëmë të kushtetutës, nuk e di, nuk mund të them tani se kush, thot që parlamenti shqiptar është përbërë nga 120 deputet. Vetëm sot, që ka vetëm 122, ka të gjithë drejtën për ta shpërndarë. Po kjo është problemi i presidentit të Republikës dhe mund nuk mund të them më tepër se kaq. Në opinionet që ndigjojmë tek njerëzit, tek publiku, të gjithë presin reagimin e Ramës dhe në këto momente dorëheqja e Ramës do ishte gjaja më e mirë jo vetëm për Shqipërinë, po edhe për vetë Ramën në situatën që ka shkuar e gjithë konflikti politik në Shqipëri. Vendimi i Kolegjit Zgjedhor që rrëzon kërkesën e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste Integrim për të pasur komisionerët e tyre në zgjedhjet e 30 qershorit, Zoti Berisha e lidh me qëndrimin e një anshëm të atij që e cilëson Komisioni Qendror i Partisë Socialiste. Ne përveç se kemi çuar në KQZ përfaqësuesit për në KZZ, kemi dërguar edhe në KZZ përfaqësuesit për në qendrën e votimit. Por unë besoj që ky qëndrim pritesh nga majoranca, pasi atje nuk ka komision qëndror të zgjedhjeve, pa atje ka komision qëndror të PS-s. Pra nuk kishim ndaj përçmëri të madhe për vendimin që do merrnin. Gjithsesi, ky nuk është problemi i pranon apo si pranon Partia Socialiste. Këtu problemi është që zgjedhje në më shumë se gjysmën e Shqipërisë pa kandidat rival është absurditet në vitin 2019. Imagjino që nuk kanë arritur të plotësojnë as me fiktiv 35-36 bashki me njerëz fiktiv, pak të që të kishin dikë përballë. Pra është një absurditet, një gjë e papranueshme. Por, a do të jetë kjo protesta e fundit kombëtare e opozitës? Shpresoj që të jetë e fundit. Për një gjë do t'ju garantoj që pjesëmarrja do jetë nga më të mëdhat që ka pas në herë Shqipëria në 29 vjetë pluralizëm. Do jetë një demonstrim i forcës, i bashkimit të shqiptarëve kundër kësaj qeverie që e ka quar këtë vënd në një situatë në prag gremine. Unë besoj dhe mendoj që brenda këtyre ditve edhe kryeministri të reflektoj, pasi duhet vej interesin e Shqipërisë për para interesit ti personal.